simfoni, koncerte, sonata ka pafund bukura, edhe muzika klasike ka atë bukurinë që nuk i afrohet asnjë lloj tjetër zhanri. Po çka ka të veçantë kjo sonata që është për dy piano, re major, K-448, edhe ka një histori pas këtij kompozimi, na trego pak. Atëherë, kjo sonat, si që thaë doktor Esha, është bërë dhe, është përdorur edhe në studimin e parë, në vitin 1993, dhe nga kjo sonat ka marrë emrin dhe efekti Mozart. E njëjta po e njëjta sonat është përdorur edhe në studimin më të fundit për personat me kriza epileptike. Të t'jap një histori të shkurtër fare sonatës. Sonata është kompozuar në vitin 1781 nga Mozart, ai ishte vetëm 25 vjeç. Është nga sonatat e pakta që ky kompozitor ka për dy piano, pra për dy piano. Mm-hmm. Sonata është në tre kohë dhe është në formë sonate allegro, është e kompozuar në një stil galan dhe me melodi të ndërthurura. Është një sonat e veçantë në bazë të strukturës së saj, të pjesës dhe të komponentëve, të temës, strukturës, melodisë dhe harmonisë. Analiza më kompjuterike ka ndalë në rezultatet se forma e valve të përsëritura të kësaj sonate dhe të forma e valve të përsëritura por jo shumë afër njëra tjetër, si dhe melodia e vetë Mozart dhe përsëritur, kanë bërë që të kenë një ndikim në trurin ton, si dhe në lëvizjet tona trupore, që të bëjnë të kemi këto rezultate të mira në EEG në këtyre pacientve. Pse Mozart ishte kaq i veçantë sa mund të themi ngre edhe smurët në këmbë? Do më thënë, si muzikologe, Elena, pa diskutim që ti ke dëgjuar, ke studiuar edhe i di në brëndësi edhe si janë në strukturë këto vepra. Më thë, qa ka të veçanë si pas teje, se okej, okay, edhe mjekja neurologën studio Entela e thatë sajën, po si pas teje, qa ka të veçanë të kjo? Doktor Mozarti. Mozarti është nga klasikët e parë, pra jemi në format klasike të muzikës, është baza e muzikës nga ku pastaj më pas kanë marrë shkase dhe zhanret e tjera. Pra Mozarti mund ta quajmë si babain e muzikës që ka hapur edhe më për më vonë, domethënë ka shtruar ato bazat e muzikës. Mozarti në vetvete ka qenë një gjeni, ka filluar studimet që 4 vjeç dhe ka shkruar pothuajse në të gjitha zhanret muzikore që ne njohim. Kështu që vetë krijimi i tij përcaktohet deri diku hynor, që ty mund të bëjë të kapi ndjenjat më të fsheta që ekzistojnë, pra vetë kompozimet e tij. Mozarti thuhet që nxjerr, domethënë mund të ngrëri të sëmurët në këmbë, si shprehje, në këmbë, po. Në shprehjen që përdoret ju, pra vetë melodia dhe harmonia e ti bëjnë që ne dhe truri jonë të perceptoj harmoni, të ndjej motivim, të ndjej gjallëri, pra të bëj që njerëzit në përmjet imaginatës të kalojnë në mënyra më shpresdhënse.